Javën e kaluar përfundoi konkursi ndërkombëtar për imazhin e ri të Shqipërisë, ku juria ndërkombëtare përzgjodhi si firmë fituese kompaninë Strawberry Frog, kompani e cila ka një eksperiencë të gjerë në fushën e promovimit, qoftë në fushën e turizmit, ashtu edhe në fushën e investimeve tuaja. Sigurisht që puna e deri tanishme e bërë nga kompania Strawberry Frog ka qenë një punë e izoluar, ndërkohë që në javët në vijim, ekspertët e tyre do të punojnë ngushtazi me ekspertë shqiptarë nga Ministria e Turizmit dhe Ministria e Ekonomisë për zhvilluar një koncept imazhi sa më profesional, sa më efikas për realitetin e Shqipërisë, por dhe mënyrën se si vendi ynë shihet nga të huajt. Por duke qenë se më shumë se një fushat imazhi, do të kemi të bëjmë me një lëvizje e cila synon të promovojë vendin tonë, dhe sigurisht duke qenë se bëhet fjalë në fund fundit për promovimin e Shqipërisë, qeveria shqiptare dhe kompania fituese, Strawberry Frog, dëshirojnë të ftojnë secilin prej jush të vizitoni faqen e internetit, ku jo vetëm mund të shikoni disa nga konceptet e zhvilluara deri më sot, por edhe të komentoni edhe të sugjeroni, duke dhënë mendime, ide të reja për këtë nismë kaq të rëndësishme për të ardhmen e Shqipërisë.